Di një për çështjen e ujit, po di për rrymë që morë vendimin. Edhe këtë të premte të lidhja demokratike e Kosovës doli në konferencë. Këtu foli shefi i grupit parlamentar të kësaj partie, Abdullah Hoti. Ky përsëriti se janë pro demarkacionit dhe pro zgjedhjeve të reja. Lidhja demokratike mbështet plotësisht këtë marrëveshje. Ne presim tash që koalicioni qeverisës të sigurojë 61 vota. Më lejoni edhe njëherë të përsërisë që pas votimit të demarkacionit qeveria duhet t'i jap dorëheqje. Parlamenti duhet shpërndahet, vendi duhet shkojë në zgjedhje. Bile kjo parti opozitare është duke përgatitur platformën e re për votimet e ardhshme. Ne jemi duke punuar shumë tani në përgatitjen e platformës së re të qeverisë. E keni parë, e kemi mbledhur këshillin e ekspertëve të martën që shkoi. Një grup bukur i madh, mbi 80 veta të grupeve të ndryshme, duke filluar nga ekonomia, arsimi, shëndetësia, politika jashtme, rendi, siguria, etj. Etj. Nga njerëz që vijnë nga fusha akademike, nga shoqëria civile, nga bizneset, nga aktivistët që i kemi në terren. Hoti ka folur edhe për vendimin e qeverisë që ndau 1 milion euro për të mbuluar shpenzimet e rrymës për pjesën veriore të Kosovës. Ai këtë vendim e quajti skandaloz, ndërsa njoftoi se kanë kërkuar interpelancë për këtë çështje, duke shtuar se në fund të saj ky vendim duhet të shfuqizohet.